Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha prezantoi zyrtarisht përpara shkodranëve kandidatën për kryetare të Bashkisë Shkodër Voltan Ademin. Në fjalën e tij në sheshin përpara bashkisë, ku ishin të pranishëm deputet, funksionarë dhe mbështetës së kësaj force politike, Basha quajti kandidatën Ademi si shansin me të cilin Shkodra mund të ecë përpara. Është bija e Shkodrës, përfaqësuesja e denjë, e virtyteve më të mira të vajzave, nënave të Shkodrës. Ekspertja e shquar e pushtetit vendor, drejtuesja departamentit pushtetit vendor në kryesinë e Partisë Demokratike. Zëri i juaj deri tanishën parlamentin e Shqipërisë, që nuk e ka praktisur asnjë moment Shkodrën, që e don Shkodrën, që është kujdesur për Shkodrën dhe shkodranët në detyrat ndryshme që janë besuar dhe që nesër do të kujdeset për çdo shkodranë dhe shkodranë dhe do të luftojë për shkodranët si kryetarja e ardhshme e Bashkisë Shkodrës. Vet Ademi përpara bashkëqytetarëve të saj premtoi një Shkodër europiane të zhvilluar dhe që për të marrja detyrës do të jetë një punë vetmohuese për më të mirën ndaj këtij qyteti. Ne do ta bëjmë atë me besnikëri, do punojmë bashkë dhe do vazhdojmë bashkë ta ullheqim atë për të mirën tonë dhe të fëmijëve tonë, do bëjmë atë që të rinë të rejat që jetojnë sot në Shkodër, sikurse të rinë të Europës, ta shohin të ardhmen e familjeve të tyre në Shkodër gjithmonë, në një qytet europian për cilën ne tashmë e kemi nisur rrugën e zhvillimit. Do ta bëjmë bashkë, do fitojmë. Do fitojmë gjithë bashkë, Partia Demokratike do fitojë në Shkodër, njerëzit, populli i Shkodrës, të gjithë ne. Dhe kështu do të bajt mujton që të jetojmë në qytetin më të lumtur që kemi dëshiruar me pas gjithmonë duke punu fort, me vetmohim për kushtim. Në prezantimin e bërë në pedonalen për para bashkisë Shkodër, ra në sy mungesa e deputetes Josefina Topalli dhe të deleguarit për fushatën Arben Imami. Në fund, kreu i Demokratëve Basha preferoi edhe një xhiro në këmbë në këtë zonë së bashku me kandidatën Ademi dhe mbështetësit e Partisë Demokratike.